Pas pak, si kaloj mbrëmja me DJ Umek në Prishtinë. Kush do promovoj klipin në X Factor Albania? Njëri ndër DJ-t më të mirë të kohrave tona u rikthye pas 11 vitesh për të performuar përsëri në Prishtinë me datën 16 shkurt në Zone Club. Si kaloi kjo mbrëmje dhe çfarë ndjesie pati DJ Umek pas rikthimit të tij në Kosovë, këtë më së miri e kuptojmë nga materiali përgatitur në vazhdim. Mesi i muajit shkurt është i lidhur datë pas date me festa të ndryshme që festohen, si Shën Valentini apo edhe Dita e Pavarësisë së Kosovës. E mesdatët e këtyre ditëve s'bën të mungojnë panjëndej gigante siç ishte ajo 16 shkurtit në Zone Club, me performancën e DJ Umek, i cili pas 11 vitesh vendosi të rikthehej në Prishtinë e të riperformojë. Uras Umek, i njohur ndryshe si DJ Umek, është njëri ndër DJ-ve më të njohur në botë. Në vitin 2007, ai u rendit në vendin e 29 si DJ më i mirë në botë. Po ashtu është njëri ndër 10 techno DJ-të më të mirë të gjitha kohrave. Umek u bë i famshëm nga techno DJ-të e tjerë për aftësinë e tij të shpejtë në përzierje dhe uplifting e DJ-ve të tij. Ai është pronari dy labelave muzikore. Data 16 shkurt ishte rezervuar për të, ku DJ Umek së bashku me Vladislav Rashkov, Toton, B2B, Darda dhe Jimmy Hagen do të ndezni publikun shqiptar deri në orët e para të mëngjesit. Pin This Story, Iris Stable janë vetëm disa nga hitet e Umekut, të cilat tashmë janë të njohura edhe për publikun shqiptar. Publiku i pranishëm brenda në klub ishte i panumërueshëm, që të gjithë po ndjeni filmin me shtingujt të DJ-it Maqedonas Vladislav për vazhduar më pas me DJ Umek. Një ndjeje që mendur me alkool e muzikë të mirë po argëton të gjithë këtë pranishëm aty. Si po ndjehet DJ Umek pas 11 viteve në Prishtinë? Është e mrekullueshme të kthehesh përsëri. Isha duke menduar çfarë ka ndryshuar këndej. Kisha shumë mendime se gjërat kanë ndryshuar, prandaj është shumë mirë të kthehesh pas. S'më pritet të hedh pllakat e të lëshoj ca muzikë të mirë. Kosova në 11 vitet e fundit ka ndryshuar shumë, e sidomos në rrymat e muzikës. A e vrejti DJ këtë ndryshim? Po, definitivisht vendi dhe qyteti kanë ndryshuar. Herën e fundit që mbaj mend, ishin një ose dy rrugë dhe gjithçka ishte e shkatruar. Për këtë vit, shoh shumë përmirësime. Cilat ishin pritjet e tij për natën e 16 shkurtit? Shpresoj që do të jetë ndjenja më e mirë në 19 vitet, sepse pritëm edhe gjatë. Tashmë qefi dhe knatësia e mbrëmjes po zgjatet deri në orën 7 të mëngjesit.